Përshëndetje të dashur miq të Radio Televizionit 21. Uroj se keni pas një ditë të bukur sot e ne do të mundohemi që fal bisedave e kronikave të cilat ne i kemi përgatitur për ju, kjo pasdite juaja të vijë më e pastër me plot informacione e shumë çka tjetër që ne kemi përgatitur enkas për ju. Për shfaqjen dashnorët vdesin duke qeshur, ju kemi njoftuar edhe para një jave këtu në Bombon, ju kemi sjellur prapaskenat e kësaj shfaqjeje. Ndërkaq kjo shfaqje punuar nga autori Osman Goranci e regjisori Ben Apolloni, u dha premier në teatrin e Podujevës Avdush Hasani, duke mbledhur qindra të ftuar qytetarë të cilët e shijuan pa mas këtë komedi. Dashnorët vdesin duke qeshur, hapi me sukses rrugëtimin e tij duke u shfaqur premier në teatrin e Podujevës Avdush Hasani. Një shfaqje komedi e cila flet për një grua e cila ka mbetur pa burrin e saj, të cilin e ka kremuar, e ka djegur dhe duhet ta shpërndaj hirin e tij, ku gjatë kësaj kohe ndodhin disa ngjarje që pothuajse nga një histori që fillon me funeral, shndërrohet në një fest. Qytetare aktor kishin ardhur ta shijojnë shfaqjen nga afër që solli shumë të qeshura në sallë dhe situata komike të punuara me një profesionalizëm të detajuar. Edhe pse nuk i kishte ndjekur aktore gjatë provave, autori i shfaqjes Osman Goranci u nda i përmbushur dhe i kënaqur me lojën e tyre. Kur e pash publikun dhe kur e pash i dëgjova dorëtorkitjet e publikut, e kuptova se me të vërtet ka dalë një shfaqje shumë i mirë. Kam prit për Benit një shfaqje të tillë, sepse kam bashkëpunuar edhe më parë me teatrin e Prezidentit dhe teatrin e Benit, dhe e di që është një regjisor i mrekullueshëm. Aktorët i kam njoftë për Facebookun e për shfaqje që kanë luajtur në për Kosovë, por si ekip kur si kam pa kështu bashkë, dhe me të vërtetë më kalon shumë përshtypje, ishin aktorë të mrekullueshëm. Nuk më me vequ asnjërin, sepse aktorë edhe një fjalë nëse thonë skenë është në skenë, është aktorë. Edhe nëse thotë 100 fjalë, sërish është aktor. Po ishin shumë të mirë, ishin vetëm mund të them aktorë bravo, ju lumt dhe vazhdo të kenë suksese të tjera me shfaqje të tjera, me premiere të tjera. Emocionet e para të aktorëve direkt pas premierës ishin të theksuara, duke u shprehur mirënjohës për publikun dhe reagimet e tyre. Faleminderit që keni ardhur, po Nina, super, shumë mirë, duke pa, domethënë reagimin e publikut, po ja ka vlejt çdo sekond që kemi harxhuar domethënë në këtë projekt. Nështë i salla kallëzegeve të sonte, kështu që është e pa, nuk mundemi me thonë diçka tjetër të kundërtën përveç një emocioni domethënë shumë të mirë që jenimi në sonte qëtash. Është interesant ka një erti në prova për shumë dhe aktorët e menojnë edhe regjisori bashkë, gjonat që i bojnë, që këtu ka me pas reagime këtu. Jënë dhe vende ku nuk e pret heqe, dhe atë dolin gjithë. Na mujna me i kalkulu disa, ndodhë që jasë që ato që i kalkuluin nuk qëllojnë dhe më thonë ato reagime, po se publiku është ndryshme, shia është ndryshme, a prandaj vjenë, dhe përsa ta është e bukura e teatrit e live-it që përjetohet, ndyon përjetohet. Emocionet pas premierës janë të njëta gjithmonë, dhe më thonë e hek një barë të tepër të madhe, e shë rezultatin e një pune që ti e ke bo bashkë me kolegët, me regjisorin, me gjithë stafin e teatrit, që ti falenderoj shumë për vullnetin edhe për gjithçka që ata kanë jep. Domethënë s'kishim mujt me funksionu nëse nuk kishim kanë bashk.
kështu që knacia është tepër e madhe, jemi liru kështu psikikisht, fizikisht, po ndina si mi pas një 300 kilo për moment, dhe se më ka që krejt trupi. Po besoj që ka pas komentet mira, pasi që edhe u vret një energji shumë e mire publikut, pa të reagimet shumë ta, disa vende na, ndështë edhe na u kam bu baja gjatë prova, gjatë procese, dhe kështu se kemi prita që reagojnë, po ka qenë me të vërtet shumë mirë edhe i nëndi tepër mirë. Procesi ka ecë shumë mirë, i ka te kalu pritshmëritë e mia. Në fakt, ju më konë shumë stres sot, asë këmë hongër kur gjo. Mirë po, ja ka vlejtë se ka shku shumë shumë mirë. Ma mirë se që e kemi pritë. Aktorët, shumicën prej ty në i kam njoftë edhe ma herët, kam shoqëni me ta. Disa dhe nuk i kam njoftë, për shembull Ryvën, e kam njoftu këto, edhe Sindin. Mirë po, më kanë befasu shumë. Kom kalu shumë mirë me to. Shfaqja do ketë reprizat e saj në teatrin e Podujevës dhe pritet të jetë pjesëmarrëse në festivale të shumta vendore. Qeri, vaj pesh! Pesh ku ta! Ana, që ka më kujtu? Heri! Ha, e më ngrelela! Po, një ka se jam e së nga gjelozia? Po, po, shkuna, ju që të pole, unë. O, Ana, sa e shpim pesh, o, që për? Po, bashkë me ty, Qeri! Hej, Qeri! Para se të shkos në fest, të lutëm unë të rato. A jo, nuk kam kohë. Sonja dhe Zotri, tani ju prezentoj me një posteri! Sonja dhe Zotri, më vjerë shumë keqë për ju shqetësaj në kohor për gona prate. Jo, Zotri, nuk për nga shqetësoni, e vëllohin a një t'lejna herët. Ja,